Një tjetër incident elektoral është shënuar në Bashkinë e Malësisë së Madhe. Partia Demokratike denoncoi këtë të hënë, një situatë e cilën e cilsoi si incident elektoral dhe që prek kandidatin e djathtë për kryetar Bashkinë e Malësisë së Madhe Anton Kokaj. Sipas deputetit demokrat të Malësisë së Madhe Gjovalin Bzhetaj, disa drejtori qendrore kanë kryer kontrolle të qëllimshme në bizneset e kandidatit të koalicionit të djathtë për kryebashkiak. Në valin e presionit që bëhet për fushatën elektorale, na i Partisë Demokratike, si duke filluar edhe nga gjithë administrata, me mësuesa, me polic, me mjek, dhe gjithë ata që marrin një rrogë shtetit. Presioni po fillon tash edhe tek bizneset në mënyrë selektive, siç është edhe ky rast i tanishëm. Kjo është një diçka që nuk favorizon as frymën, as klimën politike, as atë që meriton Malësia. Drejtuesit e Partisë Demokratike kanë theksuar faktin se malësore do ja japin përgjigjen këtyre presioneve me 21 qershor, duke votuar Anton Kokajn dhe Partinë Demokratike. Duhet të denoncoj vazhdimin e presioneve të qeverisë Rama Meta, të iniciuar nga malësore apo Shkodran kushdo qofshin. Ky kontroll në kombinacion të gjithë këtyre institucioneve shtetërore si krimi ekonomik, policia gjyqësore nuk më duket i rastësishëm dhe nuk është një kontroll rutin, por është tendencioz në mënyrë selektive që çdo malësor që ka iniciuar do t'ju kthehet në një bumerang edhe personal, edhe shtetëror, edhe me një 21 qershor do të ketë impakt pozitiv pro Partisë Demokratike. Dhe kjo histori me 21 qershor do t'rregojnë malësorët me fitoren Anton Koks, që nuk dim të ham presionet dhe ju bëjë thirët gjithë malësorve, dhe votojnë pro Anton Koks dhe Partisë Demokratike dhe të shdukim këta njërës presion gji sa ma shpet nga pushtetit. Një dit para takimi që kryeministri do të vitë banë komplik me elektoratin e majt, të qojnë dhe ju banë presion njërzve dhe bizneseve. Malësor din me prit dhe mojnë ewe mikon, ewe kunështajnë, se ne s'kemi kenar mikë. Pranaj, i baj hirje ata që organizu këtë punë larkë durët nga presionet që përbojnë nga administratës rrëgtarve që punojnë në institucionet shtetërore për bugën e fëmijëve, mos të bëjnë presion as bizneseve atyre, t'i lanë të lirë edhe me 21 qershor gjithë se cilin në 2015 votojnë aty ku dëshërën ka i koha me marrë gjitha pushtetet. Nga ana tjetër, kandidati së djathtes Anton Kokaj ka theksuar se pas këtyre aksioneve, fshihet deputeti zonës Paulin Sterkaj, i cili që prej marrjes së mandatit, vetëm e ka shkatëruar Malësinë e Madhe. Iniciativa deputetit zonës, zotit Paulin Sterkaj, arrin deri aty sa të sulmojnë edhe kandidatin e Partisë Demokratike. Ne i bëjmë thirrje atij deputet të merret me çështje tjera, që ditën që ai erdhi në pushtet, dhe ka një lloj pushtet mendimin e tij, që a dit nga 2.000 lek ra në 500 lek shërbela. Nga 12.000 lek që ishte dohani, ra në 2.000 lek. Pra ne i bajmë thirjet, meret me këtë komunitet, dhe kishte pas kohën e duhur të meret dhe mos meret me presion dhe me sandajime, me metodat i policeske. Ku as nuk ka gjithë venin dhe as ka gjithë kohën, as ma teper me Malësinë e Madhe. Qytetarët e Malësisë së Madhe nuk e pranojnë diktaturën e ti, nuk e pranojnë presionin e ti dhe sandajimin e ti. Dhe mendoj që kjo është rasti funit dhe hera funit që ai ka shans jo të jenë si deputet, po dhe si qytetari Malësisë Madhe, ashtu si shumë vonë ka ardhë, ashtu shumë shpejt do ikë nga Malësia Madhe. Dhe pranaj i baj thirrje personalisht atina. Aja është i gjithë infrastruktura të kesjes Malësisë Madhe. Larg durët nga këto veprime, këto janë veprime që Malësia Madhe, Shqipëria i ka mbyllë në vitin 91. Ne jemi këtu për të mbrojt biznesin, për të mbrojt qytetarët e Malësisë Madhe, dhe këtë do të baj me përkushtim dhe me shumë dinitet. Dhe i deputeti Makaronave merret me punë tjera dhe jo me sandajime me Malësisë Madhe. Si pas Partisë Demokratike, kjo situatë është krijuar qëllimisht për të ushtruar presion dhe frikë ndaj qytetarëve dhe biznesmenve që mbështesin Partinë Demokratike dhe Anton Kokajn. Megjithatë, Malësia Madhe do të japë përgjigje me 21 qershor me forcën e votës së lirë.